Një delegacion nga Këshilli Konsultativ për Komunitetin nga zyrja Presidentit të Kosovës kanë vizituar Universitetin e Gjakovës Feme Agani. Ata së bashku me deputetin e Kuvendit Kosovës Veton Berisha janë takuar me rektorin e këtij institucioni të lartë arsimit Shaban Buzën. Veton Berisha është shprehur se nga mungesa informimit për një listë të tillë, kuotat e paraparë sipas udhëzimit administrativ nuk është përmbushur. Me këtë, ai ka thënë se duhet të punoj më shumë për të vjedhjesuar studentët nga radhët e komuniteteve pakic. Kaluman, ka qenë një praktikë e llojit mirë kuptimit edhe enregistru student komuniteteve, si kush ka pas lloj lidhje personale, nashta për shkak mëshirës, komunitetet, etj, etj, por kemi desht me, ajo ka qenë shumë e dëmshme për ne, sepse ka pas shumë hapësirë për këtë përdorime dhe na kemi tentuar që këtë proces me shtin kontrol. Dhe kjo, ky udhëzim është një proces që duhet me hynë kontrol. Jam shumë sfida, unë po i referohem pak edhe strategjisë e cila është në hartim, ju e dini, strategjia për mësimin e lartë, ligji për arsimin e lartë, ligji dhe strategjia afatgjate. Ajo është aprovu, po. Po, jo, jo, është kam u rikthy për shkak se tash duhet edhe ky udhëzim administrativ me çana involvume, po, me çana involvume. Do të thonë çka po duhet të thonë. Ky dokument është shumë i rëndësishëm, saqë ka mësen i përfshim edhe në ligj edhe në strategjinë afatgjate, që tash na se ne e dim, jemi kanë vëdijshëm sa ka më kanë sfiduese për me implementu udhëzimin. Do të thonë sa ka më kanë të qartë, sa kemi më pas. Çka është vjet ka ndodhur pak para se me u hap konkursi ka dalë udhëzimi, ka qenë shumë sfiduese. Ndërson këtë vetë ne kemi prit pak që ka me kanë ma letë, po tu koordinu nërmi e vetë se qka du të me vonë. Një përgjëtësi e gjithë neve ka qenë promovimi këti udhëzimi. Sa është promovu në komunitet këtë udhëzim, që komunitetet ju takon një drejtë e cilë është caktuar prej ministrisë. Kjo ka qenë vullnet qeveritari shtetit. Ne nuk kemë po. Ta është defekt që na du të me vonë në tardhme, që me morë si lojkëshilët për bashkë, që këtë udhëzim para konkursit me promovu në komunitet dhe me të regu që këtë është udhëzimi, këtë janë mundësit e komuniteteve, këtë janë kuotat që janë rezervu, kjo është përqindja që duhet me kalu, edhe duheni me apliku edhe me kandidu si komunitet. E në anën tjetër, rektori Buza ka thënë se janë të vëdishëm për udhëzimin administrativ, i cili garanton kuotat për vendet rezervuara për komunitetet pakic, të cilën edhe u janë përmbajtur. Na jemi të vëdishëm për këtë udhëzimin administrativ, edhe për atë jenë edhe caktumë, në faktikisht, 12% të njume të përgjithshëm të minoritetëve, dhe më thonë jo shumicë, ku përfshihen të gjithë Romë, Ashkali, Egjiptas, Boshnjak, edhe ne në këtë afat bile kemi pasë edhe të gjuhës, në gjuhën Boshnjake, jenë përgatit edhe testet edhe ka pasë kandidat, të cilët disa e në panu, atë është pravu, si mas regulorës është 30%, i do të kuotat e rezervuara, se këta jenë kuotat e rezervuara, faktikisht, edhe ne në fakultete, shemë në edukim, i kemi pas 12 vendet, përshka se i kemi 100 vendet të caktuar nga akreditimi, dhe ne kemi shku 12 vendet, 12% që 12 vendet do t'jenë për komunitetet jo shumicë. Po ashtu ka qenë edhe në parashkollorë, si kemi dy drejtime atje. Në infirmieri kanë qenë 7, për shkak se 60 i kemi të lejuar 12% që do të thonë 7 vende atje. Në mami janë pasi janë 14 vende atje të rezervuara, praktikisht të caktuara, 12% do të thotë dikon i bën 5 për komunitetin e shumicë. Delegacioni nga zyra presidentit dhe deputeti Berisha po ashtu janë njoftuar për gjendjen e përgjithshme të studentëve nga komuniteti egjiptas, boshnjak, rom dhe ashkalinj, ndërsa po ashtu nga këshilli është vizituar edhe Universiteti Publik i Prizrenit, Ukshin Hoti, në të cilën u prit në takim nga prorektori për bashkëpunim ndërkombëtar dhe ngritje të cilësisë doktor Sadik Idrizi.